Ministria e Mbrojtjes dhe Forcat e Armatosura nisën këtë të premte aksionin për pastrimin e territorit, si edhe sensibilizimin e qytetarve. Ministri Akmimi Kodheli ndoqi nga afër punimet e efektivëve në teren, ndërsa apeli i saj shkoi kryesisht për qytetarët. Qytetarët duhet ta respektojnë më shumë ambientin, duhet ta respektojnë më shumë njëri tjetrin, duke hedhur hedhurinat atje ku është e caktuar, duke mos abuzuar me mjedisin, duke mos abuzuar me lokalet, me mbajtjen e rregullit, me ligjin, sepse vetëm në këtë mënyrë ambienti ynë i përbashkët do të jetë një tjetër, vetëm në këtë mënyrë ne do të mund të jo vetëm të jemi pranë qytetarëve, po do të mund të bëjmë dhe gjëra të tjera që për fat të keq sot na duhet forcat të ndajmë Në fronte të ndryshme, ne jemi pranë njerëzve aty ku bien zjarre, ne jemi pranë njerëzve aty ku ka nevoja të tjera të emergjencave civile, ndaj do t'ju lutesha më shumë bashkëpunim. Akset në të cilat forcat e armatosura do të zhvillojnë aksionin e tyre shtrihen përgjatë rivjerës shqiptare nga Vlora në Ksamil. Forcat e armatosura do të jenë deri në fund të sezonit pranë qytetarëve për pastrimin e territorit të Bregdetit. Në aksion do të angazhohen efektivët e komandës së doktrinës dhe stërvitjes, komandës mbështetëse, batalioni i parë dhe i treti i këmbësorisë, shkolla e trupës në Bunavi e të tjerë.